Kemi fatin që mes nesh kemi sot Bilbilin e këngës shqiptare, që është një institucion tashmë, sepse jo vetëm ka kënduar, por edhe ka aktruar dhe ka debutuar në skenën e artit të muzikës klasike, duke interpretuar Beethoven e veprat të shquara të muzikës klasike. Ajo përbën sot një institucion për kulturën shqiptare. Në emër të Unionit të Artistëve dhe Krijuesve Shqiptar, pranë Fondacionit Vitrina, ju uroj mirëseardhjen që ju kemi midis nesh. Faleminderit për ftesën, shumë. Së pari dua ta fillojmë këtë intervistë të shkurtër me diçka mbi fillimet e jetës suaj artistike. Të fëminis, të rinis, kush ju ka frymzuar dhe kush ju ka shtytur në rrugën tuaj të artit? Mbasi atëherë ka qenë shumë e vështirë për një femër të çante në rrugën e artit. Kjo ka qenë rastësi. Unë jam lind në fshatin Pagarush dhe në moshën 6 vjeçare kem kalu në Prizren. Nga Prizreni në Prishtinë në vitin 27, edhe nuk kemi larku ma nga tje. Edhe unë e kreva shkollën filloren, Prizren, mandej gjimnazin në Prishtinë, edhe kom pas një shoqe time të ngushtë me Lihate Hasani, të cilën gjithë e përmeni, edhe është ende gjallë, po nuk shifemi fatkeqësisht, e përshëndesim. Ajo këndon të shumë bukur, edhe nuk ja di historinë e saj, unë e di që ajo atëherë ka pasdhënë anglisht në gjimnaz, profesoresh ka qenë. Kënan të shumë bukur edhe ajo. Edhe shkojshim, ku shkojshim rrugës, unë e baj shazanin e dita e kënante, dhe dhe të shkojmë në radio me kënu jaj, e thash, nuk gudzojmë në nuk mund, e mbyren, mbyin dje dhe shkova. Një audicion ka qenë një lend vetëm e kam pas, dy dhoma, e radio ka pas, një për emitimin e programit edhe një ka drejtorit. Ka qenë vitin 27, kur kemi shku me njëherë. E kush ka qenë kënga e parë, ju kujtohet? Dashnor të banë. Atë këngë e kom kënu, e kom dashë shumë, se e kom ndigju, i thashe dhe pak ma parë, të ftatashku në ndigjesha, Marie Krajan, kanë qenë idole të mi atër. Edhe, ajo shtine e para me kënu. Shkova në audicion edhe më pranunë. Më ndë i vazhdova, me kënu vetëm në radio, atër s'kishte koncerte, s'kishte inqezime, kur kishte nevoj edhe në ora 5 më njës, drejt për drejt mikrofon shkë, ndëgjeshin njerëzit në radio, emisionin. E kështu ka qenë fillimi. A ka pasur mentalitet përgojime? Po pa tjetër, i të ishin babes tani, babes tim, i të ishin që si s'po të vjenë turp me lanë që kënë me ta marë ftyrën me kënu. Po baba im, këm pas fatë që a i ka qenë arsimtare dhe mësuse dhe nuk më kanë dalu për në të kundra zi. Mirë, e përjetoj pra, edhe... Baba i t'ja dedikoni pa, supportin e parë. Absolutisht. Mësë kështë qenë bile kure mora shpërblimin artiste merituar, thash kë kjo më njohi i takon më spari babët i cili më lejoj se për ndryshej nuk e kisha marrë sot këtë problem. Kështu. Keni ardhur në Shqipëri fillimisht në vitin 71. Pa. Ma dje artisti unë i madh, Avni Mulla, është shprehur se në xhmijes jemi gjithmonë borçli. Unë nuk kam fjalë për të thënë për të, thot ai. Ashtu si kundër edhe Ardit Gjebrea më vonë, që ju ka detyruar të këndoni sërish në skenë dhe falenderojmë për këtë. Edhe ai është shprehur se të gjithë shqiptarët ne jemi të lumtur për ekzistencën e fenomenit në xhmije Pagarusha, ju ka quajtur. Pa. Arditi. A do të vini sërish të dëgjojmë edhe një herë zërin e mrekullueshëm të në xhmije? Ja, nuk mundem. Unë tash diçka tjetër kisha mujt me kënu. Ndoj kështu
Doj romans më tepër me qënësi recitative, pak edhe za, edhe kështu tonalitetet e ulta. Mirë po unë nga njëherë më qëfa që dëshira që ta bëj këte, bile e kam dy kangë që e kam kënu ashtu, edhe mirë, nuk është keq. Edhe unë si jam interesume, edhe kompozitor jam të interesum për këta të rritë me ba, me fitu, me i pagu, me kështë, kështë që... Ju ka ngelur pengë që arjet operistike nuk mund t'i shiojmë? Ajo ka qenë një dëshprimi madhë për mu. Mas pari që fillova me kënu se kem pas një dirigent, ne kem pas atër orkesin simfonik shumë të mirë, muzicientët më të mirë kemi pas në Prishtinë. Bile ka ekzistua dhe opereta, po unë s'kom kënu atërë. Opereta? E di, arje operistike, keni kënu? Po, kom kënu, a i ka qenë vetëm një koncert, se a i dirigenti i pëlqenë të zonë ime dhe më shtini lugave, hajde, jo, unë e thashtë smundem, ande gnej, ne se u bindem. U binda dhe unë kem punu 5 mujt. Ju keni interpretuar shumë bukur, edhe në skenë, në teatër, në kinema. Si kom interpretuar... Çfarë këshille i jepni brezit të ri për artin skenik? Brezi ri ka marrë hovë të madhë që nuk kanë nevojë për këshille. Po, nuk din, nuk kam fjalë me thënë. Mëst ikin muzikës mirë, mëst nese, është një periudhë tash, si një lumë kur merë vrulli, kur... Po duhet kënga që nuk ngel, nuk bëhet evergreen, ajo është momentale. Kështu që rinia më shumë ti po doin asi këngë, edhe na kemi pas kompozitor shumë të mirë, që këngë nuk harrohen ato këngë kur, ato janë evergreen, kur s'kanë marru. Këto tjera tash të rjetë shumë po interpretojnë, shumë po kompozojnë, jënë, duhet me bëhë spota, duhet me bëhë CD-ja, duhet e krejt, ajo është shumë që publiku nuk mundet me majtë mendë. Një lëgjmi e të re, nuk do të kemi nga mbesat tuaja? Po, unë e thash për mesën ti me tretën, është me dëvërtet e talentume, po s'ka kushte për me bëhë këngëtarë, duhet pare me pasë, duhet me lënë atje punën, që ka ka me bëhë me arë këtu, këto tjera që përvinë për Amerike, për diaspora, ata kanë pasanik prindërt, edhe ajo mundet edhe mësë me punu. Kjo e imja nuk mundet. Jeton, e ka kry një shkollë të mesme, jeton punon gjithë ditën, prej mëngjesit deri në mbrëmje, edhe e ka një rrugë sa me jetu. Patkeqësisht, duhet një support. Nuk, qka me ba, unë s'munde me ndihmu. Nuk kam edhe unë, nuk kjo materialisht, që munde me ndihmu. Edhe më vjen shumë keqë se shumë ka dëshira, jo. Kur ka qenë në shkollë në Ciri, i ka marë albumet e mija, ju ka tregu në zonëzve për gjishën e vetë, e mandej kur shkoj shanon, unë e këmbo një koreografi me bareshën, edhe ma tregon të e vogël ka qenë. Edhe më vjen keqë, po së mund e me ndihmu. Unë do t'ju përsërit edhe këtë pyetjen, se ju e keni bërë gjunë shqipe në përmjet muzikës shqiptare, ta digjojnë dhe në shtetet të tjera në botës, si e një ndjerë? Shumë jam ndjerë kërnare, se gjuha, muzika nuk ka gjuhë. Dhe me thanë, ka nga shqipe, ka qenë ashtë a që bukur sa, nuk ka publik, s'ka pas publik ku dhe që këmë shku, edhe unë, edhe ti, kolektemi, që nuk e kanë digju me andje. Diçka e veçantë. Se ndoshta në shtetet e tjera në mësoj pas kënd shqiptare, unë sisha kënd kjo që jam, mës me i taku popullit tim. Populli më ka ngrit se e kemi një kulturë shumë të lashtë, shumë të madhe. Edhe unë atë kulturën e lashtë edhe të madhe jam si një pikë e ujit në oqeanin e të mëdhëve. Megjithatë jeni një ambasadore e kulturës shqiptare në çdo vend që keni. Faleminderit për këto komplimente që po më jepni. Po
Unë s'kom mendu që do t'jem ambasadore, por kom knu me gjuhën dhe shpirtin e popullit tim. E unë do t'kisha një lutje të fundit. Urna. Për ta mbyllur këtë ditë të mrekullueshme, jo nëpërmjet CD-s të zërit të mrekullueshëm, të magjishëm të Nexhmie Pagarushës, po kështu live, një fragment, çfarë ju? E kam një këngë që shumë e duhet dhe kurse kam kënu, tashmë ka rënë mend, e ka kënu Endjera Zyramule, këngëtare e parë shqiptare që ka kënu. Fatkeqësisht s'kemi incizime të saj. Pranvera filloi me ardh dhe bili bilat tu i këndu. Mora lira rirja e bardh, ja riri riri riri. O shpirt, sa të du, për i këm harute të me kalu. O shpirt, sa të du, me ty jetën me kalu. Faleminderit shumë, ishte mrekullueshme. Zot. Edhe unë e kënova. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ishte një mbyllje mrekullueshme. Kisha edhe emocionet mbaja, po ndoshta. Ju uroj shëndet, jetë faleminderit shumë. Dhe t'ju kemi sërish midis nesh. Faleminderit. Du me ardhë një herë pa punë. Tjem pa. Edhe diçka tjetër të shkuar. Unë ju më lëndruat shumë. Edhe di që më donë, edhe më donë futuri. Po unë kisha me tanë, se jo vetëm unë, po atë një të një. Inë ba mulle është ambasadora. Është deri. Me madhe e një. Një të vezë. Faleminderit.